E kojt jebat? Komunës Dragashit. Për Dragashit të orë bosin e për bërë, për që të rofë luskat e bërës. Kush, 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 po bosin ishë bërë qetë. Po përgatit na për pranverë. Ah, i meshmi verës i qetë drunt për dimën. E që kjo është se tani pa thojnë do në ka zo dimi pa përgatit. Po i dimën në korrek zbje. Jo, fjalë. Po, që s'do? Fjalë, s'ka, çfarë. Që pa ka lënë? Mirë. A je kënu se më këta udim e ka zo që dy në ndjeksa të tërë mirë bëtë që kemi. Shumë i knaqët. Shumë i knaqët. I ka pru 5-6 mijë era pa kënë kërë, i shumë këtu, ja kemi rregullu këtë. Se më në bas është dimën, tha unë, po jepsin i pranverës, do mi dhe, do më prama. Me kohë, me kohë. me kohë. Bosi me në larg, edhe bosi ka qef hudrat në krybi, moj. tjep. Po, e roli, zë me pos dani, dani, na. Respekt për bosin. Faleminderit. Faleminderit. Besë se që je këndushën, në shpejt e kena krye mirë edhe lirë. Faleminderit, faleminderit. Zoti Respekt për ty, Dragash, a? Po. Rëllo Dragash, se për zëtën Dragash kish njerëz mirë. Edhe njerëz bojor, edhe njerëz shpjanika, edhe njerëz prica, ne kanë prin Dragash që ma mirë nuk ban hiq. Ne kanë myt, mish doshi të hungër. Po, edhe këta. kinxhi. Po, edhe apet ne kanë thonë, vëlloj, hajde, edhe në shtavimi. Kur doni, kur doni. A ke a i kem derën çel? Një mje Dragashit dera në qelë, hiq pa derë bila është shtëpia. Aferini. Në Istanbul. Me Me gjithë gjithë- ko bëjrum. Me gjithë qejf po them, për në me po them këta. Inshallah vim për të mirë. Uj, uj me pi bolla. Po normal. Faleminderit. E, zemrën e mua dhe ko e roni. Respekt për këtë apo. Faleminderit.